E dini historinë e Japonisë? Nëse nuk e dini, këto dy episode speciale të serialit të famshëm Sferat e Dragojt Super do t'ju tregojnë disa ngjarje që kanë ndodhur shumë kohë më parë në Japoni. Po më pas, Whis, kishte luftra të tjera? Ata do t'ju kthejnë pas në kohë që treguesit e historisë do të jenë Goku dhe Whis. Sferat e Dragojt Super, historia e Japonisë, çdo të diel vetëm në Alptuns. Na ndiqni.